Vrasjet e fundit në vend, por dhe shpërthim me 3 tonë në banesë efektive të policisë së Shkodrës vjojnë të mbeten pa autor. I pyetur në lidhje me ngjarjet e fundit kryeqytetar në Veriut, drejtori I policisë së Shkodrës Hamdi Fjora tha se hetimet vjojnë, por nuk mund të bëhen të ditura detajet për shkak të sekretit hetimor. Janë ngritur grupet hetimore, vazhdon puna dhe detaje më tepër për të respektuar dhe sekretin hetimor nuk mund shprehem. Për çdo ngjarje siç e përmendëm më lart, ka grupe të dedikuara hetimore me përbërje nga specialistët më të mirë drejtorisë dhe në mbështetje të specialistëve më të mirë të departamentit të hetimit të krimeve në drejtorinë e përgjithshme të policisë.